Paris. Og tog der ikke. Tog. Anna! Mot Anna! Det ser ut att vara mig. Ti ke veshur kanatjera? Jam, parimej macin. Ikaun. Mirupafshim. Mirupafshim. Po Aris, të keqen mos haro për sobën, a? Vetërisht në kopësht. Ikaun lirën se mbajtivon, mirupafshim. Mirupafshim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Lina. Mirëmëngjes. Pse ka qerët? Kam ditën e vizitës në Bri. U dhe në atje do të shkojmë. Aksion i mistrit. Mos e mërzit mamin, dëgjon. Aty do të rini? Rinia do të qëndroj 2 javë, po ne familja do të kthehemi pak. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si u bëj ushtari nga puka? Fola mbrëmje Tiranën, u operua. Është më mirë. Faleminderit. E agrumeve, lote qeshti flutur, si një qeli qeder, uli i gulimve, po si deti jo me dal, zemra te të rinve. Buzët e të flume zon, qyte se sa fini, porto kale dhe limon, ere të nga fini. Mërë që malë, qëkohë e bukur sot për të peshkuar, a? Lerate, kemi aksionin tani. Ose kur ti dhe njerë kur të ktheshin, si thua ti? E dik se ke kej. He, shtot mushata! Shojmë, është pejtë në burëm. Nga kështu? Për në fermë, të merim i vesh për aksionin. Shkojmë bashkë, shkojmë. Të vjetë arritëm si vjetë. O, shumë mirë. Po, më shumë se vitin e kaluar. Vera, na paska ardhëm do një shetë për kontrol. U këthyve prapa i drejtori tokave të reja. Vinë shorinin e sektorit. Gjelmas. A, more mirë. Kulambar, që gjemar. Merinin. Qëtë bësh, mordjal? Po të rish merinin i ri do jesh të rjetën. Apo jo më gjemal, e? Goxha, e? Kush? Ministri pra ministri. I shkriti drejtor, mendjen të kjo brigade ka. Nuk i durojt sa të mësoj rendimentin. Moj, di gjok tuti, se po të zura, nga goja do t'i fuste gjitha gënjeshta që nëzje. Qke që i bije kot në qafë muri po? Shoku Sandrë zhënrit nga dashuria ta mëmë si reflektor. Lipa shkruan edhe vjërshan gazet. Ti gënje në shdo fjarë, dhe a i nuk është drejtor. Po shkallim i se bëhet. A ma të tem të drejten?
Edhe ty tash nizën qeri nga brënda. Flakën e ke në sy dhe kërkon që tu afshe e shoqe vetë zemrës. Me! Watch her, bëzë me vajza, u qëmonë në Ka shtëpi në Rizdana? Se mbret nuk e njës edhe unë i ri jam. Shko pjetë e dyqani, ata duhet a njoj. Faleminderit shumë. Shëndet. Një tjeta. Mirdita. Ku e ka shtëpi në Rizdana? Po këtu nuk e ka, shiko mos e ka ndaj matar. Nusja Joni e ti, apo më bëjë sytë mua? Ha? Të njoha nga fotografia. Seferi jam, bëjë, vlaj juaj. Ah, Sefer, misherë dhe, po si e? Si ke që? Mirë jeni, urdroni. Hariz! Hariz? Urdro, misherë. Si e? Si shkon? Mirë? Po si kalon? Si. Hajde, futu, ja. Që? O, Sefer. Qysh jeni? Nënja, fëmijët. Po mirë, mirë, mirë. Ja këzuar, dhe mirë se nërë dhe se verë. Ja mirë se u gjeta. Këzuar. E po me një djallë, majnuse. Mirë në regulluar. Jo, Lina, nuk dori, erë dhe të marrë pak mishë se në erdi djeli Gjegjajt Harisit. Po, si, boj. Urdra, të duhet gjithë të tërë? Jo, nuk më duhet gjithë të tërë, kam edhe i gjellën. Natë në mirë, Lina. Natë në mirë. Na kishë marrë malu, jo, vlashka. Edhe mua, Sefer. Biletonim të vini me tanën që në marrës kur morëm lejet. Usë murë babaj tanës edhe shkuam adi. Mua dhe kalamajt pa më qajnë vreshët. Do vem dhe gjagjarizit, do vem dhe gjagjarizit. Gjagjarizit kështu, gjagjarizit kështu. Ja, së do mos të la veri. Kënduam edhe në gazet për kësa mirin. Kër morëm atë letrën të në këtu e ca kopar, la veri u tërbuat. Do iki si gjagji vullnetar në kësa mirin. Dale i thash, do iki me tha. Po këse se morë dhe meremen me djalin? Jemi një shpi dhe nuk njemi akoma. Po shto, që janë? Mirin nga të detit. Mirin. Që nga ndëmira? Po si jo. Të paske një gjera gjirë, majnuse. Urdroja ha se kemi sa të duash. Më duket me ishtruar. Kush? Seferi pa? Pse, si ka qënë më parë? Po, në fillim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mund dojë të kalon të lehtë, kur u bëm kooperativ. Po njërzit sri një loj. Ha sa arova. Babajna e plek borç po të ablimat që lëmi, si thuat? Poj, që bëngë shtipë? Si jo për një video marim qëllim, lavatrice, sop 900, se marrë vërshë pëse kjo e larë. Po se mund të presim dhe krushqë, për ti me motor. Thank you.
Hajde një qunë se vetëm ne kemi mbetur. E po aksioni misri që ku shef, s'ke gjipen. Shef Zeza thuj, aksion vërtet po se cili të bëj punet i jemë. Nesër fillojnë avazet, su pluguam parcelat, hujitja, spërkatja. Ato norma do t'i shohë vetë njërë. Ha shpejt, shprisni, një tërgalatet, një norme gjysëm sot. Shoku shef kisha një fjallë për të. Ajë, Rishala. Më ka arë djali Gjergjajt. Po? Desha leje për sot. Na ke kapur ngushtë, Arizdana. Dali. Dhe gjotë që, po kërkoj njeri në sektor jam. Mirë. Do vete dhe nga ferma, në komandë për punë në zborit. A shpejt, një norme gjusëm sot. Ti! A ju lukët! Bardhja, po të pjotë njeri, thuaj e kam traktorin në vicinë. Jo, sa për normën mos... Nuk ta kam me rakun, pra. Dhe gjohë! Mos e mba brënda kushurinin! Jo, jo, do t'a cjerë. Gjenet fare ashtë. Në fillim nuk është aqle, kjo. Po për pesh, vini? Vën shumë, vën. Por e... Të të pyes, a marrin njerës këtu? Për kjo ke fjallë? Për vetër. E di që myri në zemër këtë vend. Pastaj këtu të kam edhe ty. E mendova sot, kur dole nga shtëpia. Vendos e di kështë në fshatë. Në base dhe vendos. Po, fuqi punëtore këtu kërkohet. Duan certifikatën? Shpërngulljen nga fshati. Dy. Ose libres pune po t'i është qytetarë. Po nga doktori. Të bësh vizitin mjekësore si t'gjithë. Po mirë, po ata që kanë raport, ku i venë? Gjendet vëndi. Shoko Spiro. Dhe me ke dhe pazanati, me 17 lek ditën, e? Të një dita. Të bësh normës e ferë. E bëfmi. Tjeta. Të i deta. Kush ishte kë? Përgjëjsi. Përgjëjsi? Po pse nuk e këtheve të pinte një birë? Pështar se bizetone? Tu a fja të erzi. Gaju, qëpret? E ke përgjëjgjës, të një jemi. Dale, si e gjojnë? Spiro. He? Spiro ka u. He, bura. Tjeda, si t'kam, omik? Në falni, po, se ku t'kam parëm t'i? Ore, di që dhe mua ashtu m'duket. Mos ka qenë gjau shtarë në 52-shin? Po, qyshër. Në korç? Po, edhe në korç. Fashur? A i do t'jetë. A ma që në t'jetër të njoha, dinke, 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 a i është ashtë. Të më falësh, shokin, dashër, parëm dhe. E di se, në ka lënë mëndja fare. E po, ilbet edhe. Por, ama... Edhe unë dyshova. Ore, ne fshatarët, po e pam një njeri, nuk e arrojmë shokun kurne. Po, po. Ashtu është. Nesër të vaditi më grumet verore. Dëgjë mua, e keqja duhet shkullu komplet. Ata që e bërën të gabim nuk duhet të pranojnë. Era vërtet kalonë për brije. Po të ftotin Lugina Angelet. Lugina t'i mbjellin e portokallat të rogë. Fida në kemi. Trek ta limona. Ke parë një rejti t'i shkullë dëndët për një ditë? Ore, t'ja themi hapër partisë. T'i eqim komplet. Ore, me ndaj këtë punë, më filan zemrë. Nuk kam frikë t'ja themë partisë. I kam bërë elecion drejtarisë, edhe për njoftim komitetit. Kam halë në prodhimi, të shpenzimeve. Më mirë nga një hektarës në vitë. U bëj 4 t'i vitë këtë i kalëm planin. Nuk në ndajon për këtë. Ke zakon t'i e lift tërpyllin me një litarë. Hyrë! Hajde, rritë, që kemi? Erda të pjusë për një gjë. Jepi zjarë, rritë, se dhe 5 minuta kohë kemi fillë vletë. Ska ndoj një gjë të madhe, pa. Një pushëriri jemi nga fshati kërkon të vimi e punë. Të di këtu? Po. Qfar zanat i ka? Zanat s'ka.
Ka qenë sa kohë fumitori kooperatives? Po është i zoti. Po mirë, Aris, përse ikën nga fshati? Ja, me qenë se jam edhe unë këtu. Ka fëmi i kërë kushë ririt, Aris? Po, është veti pest. Po ka të aftër punë edhe gruan edhe djelin. Po, që që më ka falur dhe Spiro për te. Gjaris, ne punëtor duham. Por, për strehim dhe të presit ca. Ka akoma vullnetar në konvikt. Për punën, dakord? Ledvi, në njerës duham. Vetëm për punën e strehimit se që lanë. Mos kemi fjallë pas të jaris, apo jo? He? A i hëpër hëpër të tëjnë të në konvikt pas. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Vajtë jo rëshkëm. Mirdita. Mirdita. Si jeni shoqja doktoresh? Faleminderit, mirë. Pas ke ardhur prap? E po ja. Erdhëm. Oh, ti ke një ide ti vogël. Po doni mund hyni tek ne. Tana do të vi pak më vonë. Faleminderit. Nuk besti se mirë. Po presim edhe pak. Mirë si të doni. Sefer, u lodhe? Puna dhe pepa. Kjo po. Edhe norma në regull, po edhe cilësia, ama... Merqes për sot meriton flamurin. Po edhe një nuse punëtore. Jo. Duhet jetë dhe caj bukur, se ndryshe se marrë. E ngrysë të rjetën beqarë e ngrysë. Nuk bëhe këto punë me beqarë, mërkjes. Tu e në krapune. Ajë të rëpapë. E i sandër, ja. Sa ko ke këtu? 2 vjetë. Ta një bëj stajin e partisë. Aha. Po s'ti e dhe nga kur velesh? Vullnetar. Pune rëndë. Rëndër sa tape toke. Pastaj puna mekanizohet. Rritën agrumet, ullindë. Dhe jegër ka që? Piku i s'ka patur. Shkret dirë. Këndi gjarëprive. Plejt kote para thonë se këtu bëhej kontraband. Fshieshin ajdutët. Të dhëmë që? Koka. Djeli. I arë këtë shkreta. Më therin fare. Rri pu shopa. Të ndimoj unë për normë. Sa vazhdojnë të katere? A ishë e këto brigje? Jam 200 hektarë. Kur të bëhen këto tarasa, atëherë mbaron hapja tokave në kësa mi. Qedo, nuk kam shëndet. Qikë? Mora rogën e parë. Ja edhe këto. Meri nuse, se elbete nuk jemi fshatë, kushton ushtimi. Lera të mungoj. Na, meri nuse. Ata mjaftën dhe një mësafir tani. Na. E po hera tash, në bjerë gotat i mbushim. Si t'ja bëj? Hapja tokave nuk është për mu. Do t'ja për raportin. Që jemi raport duhet e kështë e thënë që në fillim. Pa mund të këshim bërë naze. Tani nuk lëvizin dhe. Nuk është të sefer. Po t'i jebi raportin Sandrin. Sandrit e? Sandri është nuk sëz. Në fillim më duko që atjallë. Po tani me zimë flet në goj. Po shuti? Da gjari vjate se filloj filmi. Erda, vemi në televizor. Vemi erë po qysh, abim sytë. Por e gjitonin një lue ka si vla. Babi po vi. Mirë gjani babit. Tana. Urdro. Do vishë filmi?
Jo, jo, shkoni ju, se unë do bëj drekën për nesër. Le që e kam parat, Fim. Hajdeni, urdhoni. Gjeli qashe. Si jeni mirë, si duken. Urdhoni, brënda. Si di. Haris, që jenë ato para që desh në jepte, ha? Po, ndër që jenë. Se mos ja marrësh. Fjallës të jo. Haris, të keqen, nuk më vjerën të mbajmë. Diri sa ti e ke vla, unë e kam ca më tepër. Po, se si është ai njeri? Se si është? Gjithë të fsheta është. Së të shekur në sy dhe prap të shek. Dhe për Sandrin tha gjithë ato, më të shumë të në kohës bredh. Ujtë e them të drejten, edhe mua më shtëmë duke si ku nuk këndryshuar farë kjo njëri. Pandeja se do shkonde në konflikt. A të s'ke si asua, duhet të kuptoj vetë. Po ama ja kam frikën, do t'i dalë emri për ndoj një gjë. A me se nuk shkele në drast të kalbura jo. Këtu më bëso i shtrojët dhe punës. Hajde flëm tani se të bëvan, hajde. Do t'ja them edhe u një dy fjallë. Leje shëku, Sandri? Amor, Sefer, qke? Po ja, ju edhe dje nuk nga të gjuat, shëku, Sandri. Po nemi me raport. Djeli, po nemi së mur. Kush ne, mar, kush? Ja, unë. Raport, ke? Edhe raport. Me këtë duhet paraqitesh sektor. Ne si brigad nuk kemi punë të letë. Atë e them edhe unë. Ti ke që tani. Thuaj tetës miru pafshi. Miru pafshi. Miru pafshi. Ditë në mirë, të shkuara. Aman, doktoresh. Prap ti më i krisant. Djalim dri dhe në gjumë. Tër natën e kemi përgjuar. Hajta vizitoj. Prisi pa. Të kishën, ma. Veshin të etës? Hape. Hape gojën. A... Bëja? Hape gojën? A... Mu të atërove të kikën. Nuk ka asgjë, moj Krisanthi. Do t'i apësh një filxhan lule kamomilin e dark dhe mbaroj puna. Po pse më tërme djali? Se shë fëndra. Se shë mija i parë. Kur të bëni të dytin edhe vetë do t'jetësojeni. Shpirtir. Krisanthi jenë vete? Jo, në fshamë, mos më këthej, mi ka dërguar nëna nga Korça. Faleminderit. Kama? Është edhe një burr. Hajde, urdroni. Urdroni? E di da. Si jeni? Faleminderit, po nuk jemi dhe aqë mirë të këtëresh. Djeli, mosha... Nuk e dija. E po ja, nuk deshëm të bezdisim në shtëpi, po... Halli... Nuk ma njojnë këtë raportin këtu. Po miru dhash, po shkojtë e doktoresha. A ti e sëqarohet puna me themel. Nuk e ka datën në regull. Si kështu? Data ka një korrigjim. Prandaj duhet i kaloni komisionit, për të bërë një rikontrol. Po më parë bëjmë vizitën, pasaj shojmë. Dymbëdhjetë me shtatë. E keni tensionin si djallë. E gjvishni pa këmishën. Nuk e di, doktoresh, po mua ma jep këtu në bas kokës? Të shojmë. Njerë tjetër, njerë tjetër. Se
Se kemi qenë edhe në punë, po ne nuk kemi ardhur për vizitë. Ju po pristi? O, që më trëmbët, se kisha mëndje fare. Nga kështu? Kishim mbledhje në biro së rinisë. Autobuzi vonohet. A marim nga i limonat? Marim. Dhe ishë Agusander. Oh, po ju qënë keni mjaft i rëndësishëm. Kamariri ishë shoku im, e bën për shaka. Qënë ka vërtet shumë bukur. Vera. Urdhroni shoku Sander. Të lutem, Vera, mos më thuaj me shoku Sander. Po si t'ju thrasë? Thjesht, Sandri. Urdroni. Urdroni, shoku Sandri. Po ja dhe ai. Po ai bësha ka. Kurse unë e kam seriosisht, Vera. Iki më mirë. Vera, po ti e kupton ku sheti për mua? Sandri, ju lutem, më mirë e lëm këtë muhabet. Ne nuk jemi mirë akoma. Po të paktën limonatën. Gëzuar. Gëzuar. Po unë nuk kuptova asgjë. Si kur u vonuam ca. Mirë, dalim këte. Mirë. Shoku Sander. A, më falë. Paketën. Ore, po, pas ke qenë ndrejtori fermës ti? Kemi qenë cako. Na kështë dërguar një 2 kile mjallë të? E, më shokës kjo. Që dëshë? Kemi mjallë sa të duash në fshatë. Edhe bulmet kemi. Kush po pyet për të? Merë. Përshëndetje, shokës Spiro. A, më fashës të pashë. Si vini, si shkoni? Mirë, mirë. A. Atë vajzën e kemi dhe si punë besë, nga anë e gruas. Desën e kini si sërkade, po, a i nuk më duke djelishtruar. Ka qenë dhe nga të ruar, a i fejuar. Ore, ca si kuj, ka pëtojnë shumë garde, po një hutë të të mbetet ama. Me punë si vete? Kam rënë ngushtë, shoku Spiro. Munë si dhelë për në bigë. Ashtu? Nuk e di si u be punë ati vendi si dava makazinjeri aty të këty në oficinë. Po ti, nuk o the atyre të drejtorisë? Ata vetëm në të të gjofshin ty se unë s'kam kra tjetër. Kanë halë edhe ata. Kanë filluar shkullin limonat. Po pse, pa aprovime bëjnë. Ku ta dish? Zuar, kthej se do marim dhe nga një. Tani do të paguaj unë. Ba, nuk bete, po, tëftova unë të avolin. E, po, mirë pra, ha. Dy konjak. Nuk, po, me doktoreshën si vini. I gjithë shumë krye lartë për Spira. Edhe për te, nuk flasin fjallë të mira. Ashtu? Nuk dim pse e sollën nga Tirana. Njeriu i fshehur duhet demaskuar.
po shkullin limonet fshetas. Për më te, dini vetë. Ka që kishim për borgjë, ne si qytetarë kina dhimë se djerëse e popullit. Soli prap limon atje, se ku i merë nuk e di. Do shte i blenë në dyqan? E ku kanë dalë në dyqan? Leqës janë bërë akoma. Haris, të keqen, mos kendo janë kim nga unë. Ti ja ke bërë gjithë. Faleminderit. Po dolën fjalë për Seferin trupin azë dhe ne? Ishtë fjalë do dali? Po ja linë si kishtë quar mjalt, pa jo si apranoj se sësh nga ato. Nuk tia ku të futesh atje kur ma tha. Tjetër? Po shtë them tjetër? A i tërkohon duket s'kur përgjon njerëzit. I ndrit fytyra kur të gjon dhe një fjalë të keqe. Hësa arova, e kishin pra nga sektori midjeve. E kish përzën roja. Halli ishtë mëjtana, se nuk ja them do të shkojnë konvikt. Këto që thua ti ja kam thënë dhe unë ja dyherë. Po e s'pranon këshilla nga unë. Po pse? Sepse i dukem kalama prandaj. Kam frikë prej ti, Haris. Ne jemi me djersën e ballit kurse ai. Pale, dje kish marr një mekanike, ja kishin shtruar me raki. Po pse mos shkojnë konvikt? Ai po nuk ja them dot. Se po ti them këtë prishim me fshatin dhe me fisin. Nuk e t'i gjonë se që bëhen. Në të gjojë ti, mëjnën. Se unë dhe minat jonë. Po do t'largohem. Do t'i gjenjë vend më të mirë. E pse atë keqe? Se nuk e hatë do të... Se jam i së murë prandaj. Mirat keqe në nati e di vetë, po... Ku nuk e ndjenjë vetë e mirë o djallë. Pse e dhe këtu? Pse nuk qëndrove më fshat? Edhe këture, po nuk të bëjavale. Këtu është gjenje ti vetë, majnën. Edhe kockat këtulet në kalbin. Puna regulohet. Prandaj kemi miqtë. Dile shiko një, kushtë në erdi? Kë kërkon, more birë? Petrit Golemin, majnën. Po... Burin e doktoreshës? Po. Ka një dhe dytë që ka ikur me shërbim. Po, Lina, i shokja. Në pun do tjetë, zotrot e kushje. Një mikë jam. Më falni për shqecim. Skajgje. Hajde. Toka është e mirë, inxhinjer. Po plan me kusht. Nena ka caktuar këshilli popullor të bëjë një vërejtje rreth projektit. Projektin e diskutuam gjatë në institut. Piketimi shëtitorës të buzë detit duket qartë. Hoteli i madhë dhe pasarela për në ishull. Cilat janë vërejtje tuaja? Ne mendojmë që në projekt të saktu edhe vëndi Vorezat. Po? Ky i qytet pa Vorezat. Po, po, ashtu është. Se kur dikë baba i taqas, as njëri nuk tinte ku t'i baje vendin. Dhe kështu detyruan t'a shpijem në fshat. Ne kem vendos të rojmë për jeto që mëllë. Vjetër gjë, inxinjer. Ujrat e zeza. Detin do t'a mbajnë pastër. Po edhe pleu do na duhet. Pastarjeti elektrik. Bën defekt kur bjeshi. Lakshti e detit. Kjo nuk është në kompetenca tona. Me gjitha të... Ne kërkojmë që dy pallatet e para të ngrihen me 5 kate. Të subatohen. Po. Ju kërkoni që çdo gjë këtu të bëhet e përsosur. E pse të mos jetë e përsosur, inxhinier? Ky breg e filloi jetën në vitin 1973. Erdhën vullnetar nga gjithë vendi dhe ja, u ngrit qytetza. U hapën gjithë këto plantacione me këtë gjelbërim për hershëm.
Nga kjo kodër shokuin verna porositi që kësa milin të bëjmë një kopçur në zuar Shqipëris. Për këto e gjinjer, ne kërkojmë të ngrijet një përmendore për kujtimon. Eja një tashini kësa milin, kur t'i festojmë 10 vjetorin. Pa tjetër. Pash prap, ata të dyrë. Kë? Besolkën me Sandrin. Ha. Dolla. Si shkoni menusen? Der, karo. Qka? Si menuse dhe sot? Bizetova me Sandrin për ty. E di si më tha? Merë, merë. Merë vërë ndo një hije. Djeli, koka. E do e dhe një pisqole to, e di unë. Ore se ferë. I bëni, bënë sa nga të resë ati. Hajde, hajde. Dë gjo, hiqë dorë nga këto se do bjesh në grasë në i ditë. Pri. Si unë rëse në nëke? Mira të keqe si unë rëse ti. Mira, mirë, mirë. Shë nga ke gatuar për darkë? A, sonde kam bërë qorbë si nga fshati. Nusja po nga prua dhe rush, kemi plot. Ishte njëri këte? Ja të të shtrojnë nga bukon të ishtë. Lera me se shtrojnë ajo? Jo, se nusja ka vajtu të doktoresha se ka ardhur aji gjenjeri nga Tirana. E qoj do të mbaj për darkë sonde. Po dale, kur e rejnë që njëri? Kur vija u ga pazari. Vedëm ishin? Ndë një shumë? E u zdo për gjoj dy një anë o djallë, ma se ka dhe kushëri. E di e se qoj që do të mësonim. Do të gjilë të edhe kësaj biografia. Plakë, e që në në kushe ka biografia. Po jo ajo që thua timpin. Kjo kur ka qene rejnë ka tredo, pra nëjdo të kënë si e të tukë. Ma më duke të gogja grua, edhe tana e ka në vënd të motër smarë. Ajo motër në të lëndisi moj, raporti nuk më pranoj, dhe unë pahat dynjan me kazëm në djelë. Edhe mjaltin e këtheu. Ma qka? Po këtë kartën, ku i përja shkro në djelë? Një shogu në Durrës. Mira të keqenë në nadje di, po... Ma më zërë me kartëra si në fshatë, hëtë keqenë. Tjepëm dhe fjallë me Arisin. Asë njerë s'kishim folur ashtu. E shohi dhe unë që ka ndryshuar. Po mirë me që thotë? Asë unë se kuptoj. Po t'i flasë është Arisin ngurosur, për që që tërës. Si kështu? Po pse? Gjithë një për punë të Seferit. Edhe ti duhet të kesh më shumë durim. Aman, Majlin, durojtë Seferi. Tërko ori me zëmër të ngrirë prej punës të ti. Pale dhe shpif. Djetan s'ju të Arizit, ngreu ti në nalajnë drejsat se u qelbëm, kurse unë më darke kisha thënë të ndrojë. Këto janë gjërat të vogla, mëjtan. Po ato që bën jashtë, pritë kur ta demaskojnë dhe një ditë. Po si kur të bisedoj njërë me Arizin? Pun që zbëhet, mëjlin, sa aty e ka pikën e dopët aji. Mos i dalin fjalë për fisin. Që më gjeti, mëjlin, ishi ma që mirë dhe në në prishjeta. Mjaft ardhi. Hajde flesh. Këtë punë duhet ta mendosh mirë. E ç'të mendoj? Mat njeri të zjetë fryma. Mbasë vete në konvikt. Kush ai? Prite kur cilë dhe gruan e fëmijët. Do që ti reguloj të gjitha me shpifje dhe rushfejta ai. Pse nuk bisedo njërë me sekretarin e partisë? Kam frikë mos e merë vesh Harizi. S'shte mundur që Harizi të mos hapë sytë? Ajo është i mirë sa s'ka ku të vej, po nuk të gjë nuk do të të gjoj. I duket si kur do të rëprojët para fshatit.
Nuk bëhet gjë me lotë, mojtanë, mblidhe mëndjen. Po, si thua ti, shtëpëj unë e Zeza. Edhe kështu nuk durohet më. Lepo tani që mund t'jem dhe shtatë zemë. Vërtet thua? Edhe mund t'jem. Po pse s'thua ti? Hajde nesër në konsultore. Pse nuk flet? Zotrot e në mbaj mëri. Unë të mbaj mëri? Haris, si do t'vej kjo halë? Kështu do jetoj me tani e tutja? Më i ku e ke fjallaj? Po te Seferi e kam. Të kam thënë që nuk e nxjerr dhe nga shtëpia. E kam gjak. Ti nuk do ta kuptosh. Po me ato nuk jetohet. Mu po ti bën si canuse. Tu mërsi tjeta për 2 muaj. Po ato këtu e ke një vit dhe mos më shumë. Kush të tha? Lina ma tha. Lina të shikoj punë besaj. Dhe ti gjërat e shtëpis nuk ke pse i bën mua petë malë. Linën e kam si motor, po nuk është fjala aty. Ai njeri nuk mbahet në shtëpim, kupton Ariza po jo? Shumë duruam dhe kaq. Ai është rushfetëshi. Shan njerësit. Moj kë kashari. Të gjithi shan. Sandrin, Linën, Thoman. Shpif sa mundet. Mbleth fjalë. Kë tjetër? E çdo më tjetër. Kur të fillojnë portokale, do të na e bësh shtëpin depo. Se vëre ti që vjell vrerë për mua? Dio, ti e mbushe kupën tani, more vesh? E mbushe ai, po s'do t'a shosh ti. Kësaj nuse je i duen edhe në duartë. Si të në së goja, more djallë. Hupëm se dhe për të zihet. Ma nesë në krimi ike. Ma gojë të temë! Dhe të gjokë të ti. Ata më ka rritur mua. Ajo nën më ka larë, më ka ushqyër mëj. E nuk i nxjerr nga shtëpia, ata ditë të përmbyset. Haris, po dëgjom dhe mua se kam hall. Nënën e mbaj sa të doj. Po me ato nuk jetoj më në një shtëpi. Këtu urdhëroj unë edhe ti mjaft më shpife mua. U bëra dhe shpifse. Tani që mund t'jem dhe shtatë zanë. Nancore dhe këtë tani. Po ti s'ke turpa mëj. Ti kënjen. Kërkon që të me heqesh nga unda mua. Kërkon që të nxjerr njerëzit nga shtëpia, të bëjmë edhe gazi botës. E shkrejta, unë nuk zjeta. U bëra dhe shpiv se gënjeshtare, që ke për të thënë tjetër? Se këtu do të betë si të mund, edhe pikë. Edhe mos qa, se nuk më malë njënë me ato lopë. E posë më ke marë për shërbëtore. Me atë njeri nuk jetoj më në një shpi. Po i ki unë konvikt atërë. Si themoj. Pra pa ti e litë vesh! E Zeza. E vra unë usën. Nërma mua, Paris, nuk të shonë njësë. Jo, ja, s'kam një. Pa ngrije, lartë ngrije. Jepi akoma, jepi, jepi. A... Erdhe të kliqen. U lodhe. Pak. Si shkuvin?
janë këta? Nuse erdi afër drekës. Mori plaçkat e saj edhe iku. Sa gjë, ku fliste tëtë. Beq me shëndetën dhe në tha, edhe më hodhi duar të qafë. Besdisim edhe ne, po ne ngrijemi dhe ikim. Ku të vini? Për jashtë. Gjejmë një barak, o po kthehemi në fshat. Nuk jam këta ndisur deri aty ose të përzoj njerëzit nga shtëpia, ose fer. Ta mendojmë të punë. Ta mendojmë. Kjo që na gjeti nuk është e mirë. Njarë në njëherë në fisin tonë. Jo këtu, gjokëtë. Ti biri nusën s'pas. Se ne marim plaçkat, e vemi prapa djelit vemi. Që? Unë e shia i që e mbande mëri, po ja deri këtu. Shkje këtë turp që na beri mërë. Ose fer, shdo njeri le të shikoj punë dhe ti. Po ti këtu, ka ardhur të rio. Si ndodhi kështu, mojtan? Ju shkoni ta që mirë. Ju kishë dili gjithë bota. Po, që farë ka? Ka iku nga shpia. Vërtet?
Hajtë të shkoj në mencë, vajza. Hajtë edhe ti, Tana. Faleminderit, Vera. Shkoni. Shko dhe ti, Drita. Ja, ja, unë dori me ty. Faleminderit. Ndofta Tana unë zitua që iku. Duhet kishte luftuar më shumë. Jo, jo, luftuar. Ajo bëri shumë mirë që iku. Çdo gjë ka kufi. Oh, edhe unë po tisha në vendin e saj, ashtu do kisha bërë. Ti po ti. Si të ikë nga shtëpia më kur e do burrin? E po ç'të bënte? Arrijë në shtëpi me njerëz si Seferin. E po u largua më se ja plasi shpirtin. Varet nga shpirti që ke. Tana shpirtin e ka Flori. Edhe si puntore se ka shoqen. Edhe shtëpin dritën ndante. Faj ka dhe i shoqi, i cili mban atë farë njeriu në shtëpi. Po. E po njeriu një herë martohet. Po të ndashin bota kështu s'mbetë njeri martuar. Dale ti, dale. Të shohim kur të marrësh atë marinarin tënd. Mos u shpejtoni vajza, se cila e di vetë si e ka halli. Nuk të prisja. Dhe ashtu? Po ti qke kështu? Mos në një gjim nga dhëndë? Jo, jam shëndosh e mirë dhëndë. Ke ndojnë të lash? Mos ke bërë që fjallë me njëri? S'kam që jam një lovë. Po t'kishe bërë një banjë atëherë. Shkoj ta nes dushin? Pse, mos mbaj gjera vatë? A ma të folur që bën edhe ti? As për djali nuk më pyete. Se ku ke përpjekur kokën ti? Mirë, më përqeve. Ato mendime që thash mbaj. Ndoshta nesër do të duhen. Ju faleminderit. Unë jam i ri dhe këshilla tuaj do më nevojiten. Shumë mirë. Suksese. Faleminderit. Miru pafshi. Mirash. Ai që malë, si shkoj mësimi? Mirë, unë jam i kënaqër. Po ndaj mendimi që mund të na vlejë më vonë? Ato mendime që pata ja dhash vetë arsimtarit, besoj se do më kuptoj drejtë. Që se vërtet am bëri shumë përshtypje për gatitja e ti. Shumë komunikues, i ngrohtë, i thjeshtë. Dilta i uniteti midis nxënësve dhe arsimtarit, me një fjalë mjaft mirë, s'kam të them. Vetëm se ato mendime që ja thash, ti ketë parasysh. Miru pafsh. Qemal, për mbledhjen e ardhshme të komitetit prindërve, kur mund bisedojmë? Mund dalim për një orë tjetër? Tani më duhet shkoj deri në ambulancë. Pse nuk ndihesh mirë? Jo, jo, jam shumë mirë, po duhet takoj doktoreshën Lina. Kam një problem me të. E po mirë atëherë, mjashtë, po ju pres. Miru pafshim. Tana nuk ka faqja që mal. Ajo mund jetë edhe shtatë zënë. Arizi thot se Tana desh vetë t'ik. Kjo nuk është e vërtet. Ajo ka 5 vjetë që punon këtu, t'jallin dërshëm. Kësha që thua ti ishtë që di? Ajo është vërtet njëri i ndërshëm. Pa ma kaca zakone të rënda fshatari. Pse? Si jemi në fshatarët? Nuk desha të themat e gja që mal. Po për hirë të zakonit, ajo ka marrë brënda një njëri që nuk di si ta them. Si do qoftë, kjo punë do të skjaruar mirë. Sot në drekta na do të vinë ambulancë. Të vi dhe unë? Më mile të bisedojmë vetëm. Pastaj takohemi. Mirë, mirë. Po ta dish. Gjithë nga tresën e ka sjella i kushëriri nga fshati. Që kur erdhi ai sikur në shkallën tonë ka rënë një hije e zezë. Po dhe ti se çfarë ke? Nuk të shoh mirë. Jo, jo. Një dhimbje koke dhe asgjë më tepër. Dua të të pyes për diçka. Pse ke ardhur në kësa mil? Që të bëj pyetje ndonjë doktoresh. Jo, me vërtet e kam. Ti ke dalë në pension. I arsimtari dalluar. O mund të qëndroj edhe në Sarandë. Pse ke ardhur këtu? Unë kam ardhur të jetoj në këtë qytet të ri. Të ndihmoj rininë sa të mundem. Gjaqe mal, kur erdha këtu në fillim unë qava. Po tani do të qaj, po të më heqin që këtej. A, kurse i lotit, ne të kemi vajzë të mirë, po nuk të lëmë ne i këshjo. Këtu njeri u sikur e
fillon jetën nga e para. Ashtu është. Prandaj jeta këtu duhet të eci pa të meta. Po është e mundur, valla. Pse të mos jetë e mundur? Po ne ecim të gjithë tokë, drejt së mirës. Ti ke një zemër të madhe, Xhaqemal. Po dhe ti ama më ke fshehur diçka këtu. Ardi, hajde, gjani mami të flesh. Të rrit e shpejt edhe babi të të marrin në dorë, pas taj. Hajde. Sa kohë do të vazhdojmë kështu? Këtë pyetje duhet t'ja bësh vetes. Duket se ti duhet të thuash thjesht këtë. Unë s'kam asgjë për të thënë. Ti e ke harruar paktin tonë që nuk duhet të fshehim asgjë nga njëri tjetri? Po ti ke ndonjë të fshehët? Deri më sot asgjë. A ka ardhur njëri në shtëpi kur kam qenë me shërbim? Në ç'ko? Në ç'ko? Për shembull javën e kaluar, 10 ditë më parë. Erdi Todi. Kush? Teodor Lena ishte me shërbim. Po tjetër? As njeri. Çdo të thuash me këtë? Pse s'më ke thënë gjë për Todit? Ti as s'më ke folur fare. Më prishi nga mend. Të kam shëhur diçka. Në një poshtër më ka bërë një letër me shpifi për ty. Nuk e di si ndodha. Vetër këto ditë ti ke jetuar me dyshime të tilla për mua. S'kam patur kur dyshim. As që mund të jetoje me një dyshim të tillë. Vesh se diçka pa emër zurit më brenda shpirtit. Një urejt e pa drejtim. Duhet i dishtë të gjitha. Në fillim qesha me letrën. A dhe duhet të ta i pjesat vje. Pastaj më shtypi diska. Nuk e di se shumë. Ti nuk e shëruar në një plag në ndërgjegje. Unë deri më sot nuk të kam fshehur asgjë. Sander, erdhëm të pysin për Seferin. Kushirin e partë Haris Danës? Njeri Dinak, Servil edhe Dembel. Kam frikë se mund t'jetë diçka më tepër. Është një këpushe keqaj. Në shdrejti me thua. Se që po nga bënë sa letë anonime? Petrit Golemi më të regoj një letë sot. Për të shoqin. Për Linën? Po. Për Shopak? Dale, dale. Po t'i qëpate. Një letër anonime ka marrë dhe Vera për mua. I shkrujnë se kam fëmijë ilegal. Cila Vera? Vera Morina, ajo e brigatës gjashtë. Po mirë, pa e qinku. Po ne dëferjojmë. Ashtu? Dhe ne shokve nuk në thua, e? Po mirë, Vera që qëndrim bajti. Ajo tha se dëferjojmë.
Bilej i ka shkruar dhe tjatit. Këto ditë pret përgjigje. Do me thënë letra bërë efekt kundër. Tek ajo po, kurse mua më lanja dy net pa gjuhëm. Ja pra, të gjitha një burim kanë, një dorë. Duhet dhe maskuara e njeri. Shpif, je për shvete, bën letra. Më parë të verifikojmë disa gjera. Kjo është e drejtë. Dhe mbas kësaj do të mbajmë qëndrim. Amo se ve. Por Arizin e dha shoku Spira. E kanë thirrur te shoku Niko. Po pastaj. Po çfun kanë me Arizin? Ai nuk ka asnjë faj. Nusja iku nga shtëpia. Ata le të thërresin. Din vetë këtë thërresin ata se. A nuk ka kuptim kjo punë kështu shoku Spira? Ju e dini më mirë xhanë. Mo pse më thirr? Të thoni një fjalë, si do që të vi punë. Arizin po ti e një. I dorë nga këto ose. Janë me zarar. Mos nga të rodën janë. Mua më falë, se dhe ikë. Kam punë, jam një zënë shumë. Shogu Spiro, për një fjalë mund të falë. A, nuk më ke për këto punë mua. Pa... Pa, Moris. Ku ishe që parë? Ja, ishe ande nga parcela verore. Bisedova me një shogje të tanës. Nuk pranon të kthehet. Po mirë më vla, kushtë aty të shkoj ati? Hajde ali mëndej, hajde. Kënaqje me shoqet. Pas ke filluar prap cigaren. Jo, në drejt ktheu në shtëpi. Se ndryshe atë derë nuk e për ta parë më me sy. Për këtë ndalove. Po mos janë fëmijë që ti ke të kthehen përsëri. Ty të kam burr. Po me atë njeri në një streh nuk jetoj. Dhe duhet të mbushësh Ksamirin me llafet. Të më thrasin edhe për syrom. Po ti s'pas ke shpirt njeriu. Me shpirtin tim e di unë. Hariz. Do kthesh? Mos na shkatroj jetën. Nuk ka rrugë tjetër mbi vëmendjet. Bëjsh të duash, pa i kura ju nuk ti, i pra telegram të babajt. Po këtë dashketin, të më predesh, në për konvikt! Si me në tjo gjajnës? Po është të thuash më redirë. U përkohë që flasin, e s'kuptohet. Si kur i kemi veshët të shpura te e mbanë. Arizi thotë më ka i përgruhe. Ajo thotë më ka përzenë burri. S'ma dhe shfare nga përmë. Tana, e thapë se iku nga shtia. Me gjitha të, edhe jo nuk i thatë gjitha. Të ne vjen pjotja më shokë. A është e drejtë të nëzirët gruaj nga shpia për një njëri si Seferi? Edhe unë e thashin nuk e nëzori njëri nga shpia, iku vetë. Më shkon dhe në përzyra. Po pse? Miru pjot e vetë, jetë kështë. Mujtana, a ka patu grindje me disi jush? Qfar? Po grindje dhe zënka. Po zëni edhe mund të ketë më redjerë. Njërës jemi. Po kam frikë mos ka ndodhë më keqë. Se lë vajzët ma të lëndisin. E ma në shpi vajzën unë. Jo kështu u shëpulluk. Jemi edhe ne këtu. Dana ka shtëpin e saj. Nuk lëm njëri të lëndisë. Bajnë.
Unë nuk jam as i parit, as i fundit që e lëgruaja. Në të mbyllët, këmë obet. Këtë gjithuat i arisë nuk e lejoj. E të tyrojë ta nën dikte nga shtëpia dhe tanina e paraqet sikur lajo. Dhe këtë e bën sepse i tërmesh opinionit. Dio, ti shokulletar mbaloje. Se unë nuk jam as frikacak, edhe as dredhi nuk obiltu, more vesh. Po mirë arisë më falë. Ja që e thash. Por ama, edhe ti mos nga për budala. Kështu si që bëpun në lodhe një kotë. Lodhe me vërtet, por jo kotë. Se kjo është martesa e parë që rrezikohet në këtë qytet. Ashtu. Kemi patur edhe ndonjë grindje tjetër ne, po kemi ndrequr me durim, dhe ato na vënë mirë. Grindjet mordjale na prishin unitetin, dhe familjen e kemi tonën, dhe kemi pas. Prandaj, ne nuk do të lodhemi kurrë për këto. Mirëm, nuk flasme. Duhet të flasësh, Haris. Nuk kam punë me ty. Pari, më i bi. Jo, ti duhet të flasësh. Duhet të kesh nderim për këshillin popullor. Por ti nuk flet me gjuhën tënde. Si guxon e thua që shkon gruaja ime në përzyra? Ajo erdhi tek unë, në parti. Ku do shkon të gjetë? Në shtëpi të vinte ty, të ulte kokën. Edhe pardje kur thirrën zyrti këtë qendrim majtë. Unë mendova të mos vinte puna gjë këtu. Por ti nuk don të jesh i arsyeshëm. Tana, a kthehesh ti në shtëpi po ti ke Seferi? Harisi e di? Që kur erdhi ai se ç'po na bën sa letra anonime. E ku ta di unë? Njerës që nuk kanë kuraj të flasin drejt. Ndoj nga të res fapet edhe rreth fime të arizit. Ore për Seferin e di unë. Sa për këtë unë i drejtoj e vejgjyqit. Mos u shpejto në fjallë. Ne jemi babalard dhe vlezrit e tukët. More djallë, e do gruan tja po jo? Ore këtu të kam unë tja. E do jo. Po kjo nuk është një përgjigje. Je dakord që jo të vinë në shpi? Po, isha dakord gjirë djerë në njësë. Këtë mua këtë mbjude. Patur edhe grindje të tjera ne, po e kemi ndrequr me durim, dhe ato tani na vënë mirë. Se grindjet mordjale na prishin unitetin, dhe familjen e kemi pas. Prandaj ne për këto nuk do të lodhemi kurrë. Jo, ti duhet të flasësh. Duhet të kesh nderim për këshillin popullor. Por ti nuk flet me gjuhën tënde. Mos u mërzitut ke qenë nëna. Mos u mërzit. Se tana do kthehet edhe do rregulloheni si më parë. Edhe ata shokët e tu, edhe ata të këshillës ti dëgjosh ose mëna ime se ta duham të mirë. Seferi ku është? Doli, o djallë. Do vënojmë sonë dhe tha se do veta dhe nga spirua. Lozin në kartra. Ku ta di unë e varfëra? Hajta, është keqe në nëse ta kam vëllgati. Karro dhe i lodhur. Po këto robat përse i pregati? E, po që ti kem gati për nesër që do ikë. Të mërzitin dhe ti mërë. Jo, së mërë, jo. Të mirë, qëndro me muati. Nuk ka gjithana me të vjetë. Po e di jo të marrë shëtë keqin, e di që nuk ka poja këto vetë edhe në fshatë. Ta do shikoj dhe ata fëmijtë se më ka marrë edhe mali mua. Fëmijë janë edhe. Seferi, deshti tërgoj kartë, me remes të finte tu me fëmijtë. Po unë nuk e lash. Kartë? Që kur erdi aje se që puna bëjnë sa letra anonime. Ake, alë, të dirin në nësë vetë. Njerës ki nuk ka kuraj të lasin drejtë. Doj nga të resë fapet edhe rreth fime të arizit. Ku do shkosh? Do këthejmë shpejt. Ora, po ndërojmë njerë se i edhe i lati. Hajtë se ka pak punë. Ja, jelda, sa të themë atë në mirë. Thank you.
nga do të na shpish kështu? Të bizetoj. Po ne kemi shtëpi. Nuk është mua vetë për nënë, vetë. Dale, ku shkon? Nuk të ndjek më tej. U kecën njeri u kështu, ku të ru? Dëgjo këtu ti, Sefertana. Që ke qënë një maskara. Këtë e dija prej kohësh. Por pandeja se do të kishe ndryshuar. Prandaj këm gullat të vije këtu në Ksamir. Por nuk e faji. Ka faj kjo kokë budalaj që të mbajti kaq kohë në shtëpi. Po ma, për këto na sot këtu. E ti kem bushur një qytes të tërë me poshtërsit e tua, more depsës. E tani nuk kam syje faqe tani para njerëzve. Pa kënajsi të thella këto. Lyshi vllajt. Ta dija se çbluaje për mua, jo vetëm se të kisha qëndruar një minutë në shtëpi, po edhe pragu nuk të kisha shkelur. Po të ishe nga dabura ti. Nuk i shkruaj një letër sa të shoqëje që të merrte fëmijët e të vinte të gulje shtu në Ksamir. E tani që mundava unë gruaj, se be pyet. Po që nesër. Të më marrësh plaçkat, e të më shtukësh ka syt. Demek. Po na nxjerr nga shtëpia. Ha? Po edhe nënën? Nënën more, që të kam bajtur në prerë. Nëna të qëndroj sa të doj këtu. Po ti që nesër, të më shtukësh ka syt. Mirë. Do t'iki. Do t'iki, po jo patadenat që mirdo, no! Zua nuk e rraur në vogëli, Sefertana. Po mos e bëjmë këtë gabim, se në tryshe do t'apsosh! Dale, ku shkon? Nesër të më shtukësh se ndryshe do të demaskoj. Kam për ti numëruar të gjitha në mbledhje. Nuk dua të shkelësh më pragun e shtëpisë. Ta në ndeshe pak. Urdhro brënda more bjerë se që nke lagu për. Jo, falem derit. Si duash. Ata e ndoqë. Ti si duash. E aty më brenda më bi. Të pim në i kupë së bashku. Hajde, se mos ke marr prap në letër anonime? Lësho ma kraun, se puna shikojnë. Po le ta shohin të gjithë. Të martën vetëm një rokas. Se? Po nuk presim sa të vi babai yt këtu. Xhaçai timi bëra telegram. I rregulloi vetë këto punë tani vera. Kto jet hyen koncert pa mua, ha? Jo, unë të prisja. Më kput koka. Kështu pra moj vajza mirë. Tani e futen që kraun këtu. Sandri mos. Gjalmas. Mirëmbrëma Gjalmas. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Morebi. Unë me shoqen Vera u fejuam sonte. Si thua ti Gjalmas? Ashtu? Po shumë mirë atëre. Po nuk jam as baba i vajzës, as gjithja civile nuk jam. Do me thënë ti si e dakord? Si nuk jam dakord, Marit. Ma falë se më gjetë në gafil. Hajtë, të trashgoj, do të djekim lumtu. Gjalmas. Po të djekim shkeme të. Sa umor ka Gjalmas. Dali se more frymën. Po ti more shpirtin mua. Po deshit ajo. Jo, jo, mba. Vetëm më ruaj e mira. Shpirtin pra? Kjo qytetë jona, si një perle bukë, gjerja e agrume, loke qeshtë të plotë, si një qeli gjerë, një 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 një
Rish mirë në kopësht. I ka unë lina se më vajti vonë, miru pafshim. Miru pafshim. Mirë mëgjes. Mëgjes. Mirë mëgjes, Lina. Mirë mëgjes. Pse ka qerët? Kam ditën e vizitës në Brinë. U dhe në atje do të shkojmë. Aksioni mistrit. Mos e mërzit mamin, dëgjom. A ty do të rini? Rinia do të qëndroj dy javë, po ne familja do të kthehemi. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Si u bëj ushtari nga puka? Fola mbrëmje Tiranën, u operua. Është më mirë. Faleminderit. Lote qeshti flutur, si një qeli qelëbër, Uni i gulimbe, për si deti jo me dal, Zemra te të rinve. Guzë të deti të lëzon, qyte zek sa pini, Porto kale dhe limon, ere të nga pini. Mërë Qemal, qkohë e bukur sot për të peshkuar, e? Lerate, kemi aksionin tani. Ose kur t'i dhe njerë kur të ktheshin, që si thuati? E dikë se ke kej. He, shtot më shatër! Qojmë, është pejtë në mburëm. Nga kështu? Për në fermë, të merim i vesh për aksionin. Shkojmë bashkë, shkojmë. Vetë të vjetë arritëm si vjetë. O, shumë mirë. Po, më shumë se vitin e kaluar. Vera, na paska ardhëm dojnë shetë për kontrolë.
U kthye prapa i drejtori tokave të reja. Vjen shorrinin e sektorit. Gjelmas. A, more bërë. Kula marë, që që marë. Merinin. Qëtë bësh, mor djallë? Po të rishë merinin i rido jeshtë të rjetën. Apo jo më gjë marë, eh? Gogja, eh? Kush? Ministri pra ministri. I shkriti drejtor. Mendjen të kjo brigade ka. Nuk i durojt sa të mësoj rendimentin. Moj, di gjok tuti, se po të zura, nga goja do t'i fuste gjitha gënjeshta që nëzje. Qke që i bije kot në qarë furi po? Shoku Sandër zhënrit nga dashuria ta mëmë si reflektor. Lipa shkruan edhe vjërshën gazet. Ti gjinje në shdo fjarë, dhe aji nuk është drejtor. Po shka gjemi se bëhet. Ama të tem të drejten? Edhe ty të është një zërin qëri nga brënda. Flakën e kënë sy dhe kërkon që tu afshe e shoqe vetë zëmërës. Moj! Uaqë ka bërë! Uaqë ka bërë! Uaqë ka bërë! Ka është pina Rizdana? Të mbret, nuk e njës edhe unë i ri jam. Shko pjetë e dyqani, ata duhet a njoj. Falenderit shumë. Shëndet. Vjet jeta. Mirdita. Ku e ka është pina Rizdana, Lutë? Po, këtu nuk e ka. Shiko mos e ka ndajma ta. Si a joni e ti, apo më bëjë sytë mua, he? Të njoha nga fotografia. Seferi jam e vlaj juaj. Ah, Sefer, miserë dhe, po si e? Si ke që? Mirë jeni, urdroni. Hariz! Hariz? Urdroni, miserë. Si e? Si shkon me? Mirë? Po si ka lorë? Si. Hajde, futu, ja. Që? Po, Sefer. Qysh jeni? Nënja, fëmijet. Po, mirë, mirë, mirë. Ja këzuar, dhe mirë se në ndërë, Sefer. Ja mirë se u gjeta. Këzuar. E po me një djallë, majnuse. Mirë në regulluar. Jo, Lina, nuk dori, erë dhe të marrë pak mishë se në erdi djeli Gjegjajt Harisit. Po, si, boj. Urdra, të duhet gjithë të tërë? Jo, nuk më duhet gjithë të tërë, kam edhe i gjellëm. Natë në mirë, Lina. Natë në mirë. Na kishë marrë mali, o vlashka. Edhe mua, Sefer. Biletonim të vini me të anën që në marrë, s'kur moram lejet. Ose murë baba i të anës edhe shkua, madi. Mua dhe kalamajt pa më qajnë vreshët. Dhe vem dhe gjagjarizit, dhe vem dhe gjagjarizit. Gjagjarizit kështu, gjagjarizit kështu. Ja, së të mos nga veri. Kënduam edhe në gazetë për kësa mirin. Kër morëm atë letrën të në këtu e ca kopar, nga veri u tërbua. Do iki si gjagji vullnetar në kësa mirin. Dale i thash, do iki me tha. Po pëse se morë dhe meremen me djalin? Jemi një shpi dhe nuk njemi akoma. Po shto, që janë? Mirin nga të detit. Mirin?
Që ndonë të mira? Po si jo. Të paske një gjera gjirë, majnuse. Urdroj, ha, se kemi sa të duash. Më duket me i shtruar. Kush? Seferi pra? Pse, si ka qenë më parë? Po, në fillim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mund dojë ta kalonte lehtë kur u bëm kooperativ. Po njerëzit rrin një lloj. Ha sa harova. Babai na e plek borx po ta blejmë atë qylymi, si thua ti? Po. Ç'bën kështu? Si jo për një vit do marrim qylim. Lavatrice, sob 900, se marr vesh pse kjo e lart. Po se mund të presim dhe krusht. Për ti me motor. Hajde një qurë nëse vetëm ne kemi mbetur. E po, aksioni misri që ku shef, s'ke gjipën. Shef Zeza, thuj, aksion vërdet, po se cilit bëj punet jemë. Nesër fillojnë avazet, su pluguon parcelat, ujitja, spërkatja. Ato norma do t'i shohë vetë njerë. A shpejt, qprisni, intergalatet, një norme gjysëm sot. Shoku shef, kisha një fjallë për të. Hajë, Rishala. Më ka arë djali gjëgjajtë. Po? Desha leje për sot. Na ke kapur ngushtë, Arizdana. Dali. Dhe gjotë që, po kërkoj njerin në sektor jam. Mirë. Do vete dhe nga ferma, në komandë për punë në zborit. A shpejt, një norme gjusim sot. Ti! A ju lukët! Bardhja, po të pjotë njeri, thuaj e kam traktorin në oficin. Jo, sa për normën mos... Nuk ta kam me rakun, pra. Dhe gjotë! Mos e mba brenda kushurinin! Jo, jo, do t'a cje. Gjenet fare ashtë. Me fillim nuk është aq lehtë, jo. Po për peshk, vini? Vën shumë, vën. Ore, të të pyes, a marrin njerëz këtu? Për kë ke fjalë? Për vetëm. E di që myri në zemër këtë vend. Pastaj këtu të kam edhe ty. E mendova sot, kur dole nga shtëpia. Vendos e di kështë në fshatë. Mbase dhe vendos. Po, fuqi punëtore këtu kërkohet. Duan certifikatën? Shpërngulin nga fshati. Dy. Ose libres pune po t'i është qytetarë. Po nga doktori. Të bësh vizitin mjekësore si t'gjithë. Po mirë, po ata që kanë raport, ku i venë? Gjendet vëndi. Shoko Spiro. Dhe me ke dhe pazanati, me 7 me lek ditën, e? Për një dita. Dhe të bësh normën se ferë. E bafmi. Tjeta. Të jeteta. Kush ishte kë? Përgjëjsi. Përgjëjsi? Po pse nuk e ktheve të pinte një birë? Po, thashë se bizetonin? Tu a fja derzi. Greu, çpret. E ke përgjëjës, të njihemi. Dale, si e quaj? Spiro. He? Nuk desha thema të Gjaqemal. Po për hir të zakonit, ai ka marrë brenda një njerëz që nuk di si ta them. Sidoqoftë, kjo punë do të sqaruar mirë. Sot në drekta na do të vinë ambulancë. Të vi dhe unë? Më mile të bisedojmë vetëm. Pastaj takohemi. Mirë. Po ta dish.
gjithë nga tresën e ka sjell ai kushëriri nga fshati. Që kur erdhi ai sikur në shkallën ton ka rënë një hije e zezë. Po dhe ti se çfarë ke? Nuk të shoh mirë. Jo, jo. Një dhimbje koke dhe asgjë më tepër. Dua të të pyes për diçka. Pse ke ardhur në kësaj mil? Që të bëj pyetje ndonjë doktoresh. Jo, me vërtetë kam. Ti ke dalë në pension. Ja arsimtari dalluar. O mund të qëndroj edhe në Sarandë. Pse ke ardhur këtu? Unë kam ardhur të jetoj në këtë qytet të ri. Të ndihmoj rinin sa të mundem. Gjaqe mal, kur erdha këtu në fillim unë qava. Po tani do të qaj, po të më heqin që këtej. A, kurse i lotet. Ne të kemi vajzë të mirë, po nuk të lëndë ne i këshjo. Këtu njeri u sikur e fillon jetën nga e para. Ashtu është. Pra ndaj jetë këtu duhet eci pa të meta. Po ashtë e mundur, val. Pshet mos jetë e mundur. Po ne ecim të gjithë tonë, drejtë së mirës. Ti ke një zemër të madhe, gjaqe mal. Po dhe ti ama unë kefshevë diçka këtë të Ardi, hajde gjani mami të flesh. Të rrit e shpejt edhe babi të të marim në dorë pastaj. Hajde. Sa kohë do të vazhdojmë kështu? Këtë pyetje duhet t'ja bësh vetes. Duket se ti duhet të thuash thjesht puna. Unë s'kam asgjë për të thënë. Ti e ke harruar paktin tonë që nuk duhet të fshehim asgjë nga njëri tjetri? Po ti ke ndonjë të fshehtë? Deri më sot asgjë. A ka ardhur njëri në shtëpi kur kam qenë me shërbim? Në çka? Në çka? Për shembull javën e kaluar, 10 ditë më parë. Erdi Todi. Kush? Teodor Lena ishte me shërbim. Po tjetër? Asnjëri. Çdo të thuash me këtë? Pse s'më ke thënë gjë për Todin? Ti as që më ke folur fare. Më prishin nga mend. Të kam shëhur diçka. Në një poshtër më ka bërë një letër me shpifi për ty. Nuk e di si u ndodha. Vetër këto ditë ke jetuar me dyshime të tilla për mua. S'kam patur kur dyshim. Asgjë mund të jetoje me një dyshim të tillë. Vese, diçka pa emër zurit më brenda shpirtin. Një urejt e pa drejtim. Duhet i dishtë gjitha. Në fillim qesha me letrën. A dhe dojë të ta ipje sa të vijem. Pastaj më shtypi diska. Nuk e di se shumë. Ti nuk ka shëruar me një plagë në ndërgjegje. Unë deri më sot nuk të kam shëhur asgjë. Sandër, erdhëm të pusin për Seferin, kushirin e partë Harizdanës. Njeri Dinak, Servil edhe Dembel. Kam frikë se mund të jetë diçka më tepër. Është një këpush e keqja. Mi shdrejti me thua. Se që po nga bënë ca letra anonime. Petrit Golenin të regoj një letër sot, për të shoqin. Për Linën? Po. Pra Shopak?
Dale, dale. Po ti qpate. Letër anonime ka marrë edhe Vera për mua. I shkruaj se kam fëmijë ilegal. Cila Vera? Vera Morina, ajo e brigadës gjashtë. Po mirë, pa e qinku. Po ne do fejohem. Ashtu? Dhe ne shokve nuk në thua, e? Po mirë, Vera që qëndrim bajti. Ajo tha se do fejohemi. Bilej i ka shkruar dhe tjatit. Këto ditë pret përgjigje. Do me thënë letra bërë efekt kundër. Tek ajo po, kurse mua më lajnë dy net pa gjuhëm. Ja pra, të gjitha një burim kanë, një dorë. Duhet dhe maskuara e njeri. Shpif, je për shvete, për letra. Më parë të verifikojmë njësa gjera. Kjo është e drejtë, dhe mbasë kësaj do të mbanë qëndrim. Mos e ver. Por Arizin e dha shokës pira. E kanë thirrur te shoku Niko. Po pastaj. Po çfun kanë me Arizin? Ai nuk ka asnjë faj. Nusja i ku nga shtëpia. Ata le të thërresin. Din vetë këtë thërresin ata. A nuk ka kuptim kjo punë kështu shokës pira? Ju e dini më mirë gjëna. Mo pse më thirr? Të thoni një fjalë, si do që të vi punë. Arizin po t'je një. I dorë nga këto ose. Janë me zarar. Mos nga të rodu njën. Mua më falë se dhe iki. Kam punë, jam një zënë shumë. Shumë spiro, për një fjallë mund të falë në të rjojë. A, nuk më ke për të punë mua. Pa... Pa, Moris. Ku ishe që pa? Ja, ishe ndej nga parcela verore. Bisedova me një shoqe të tanës. Nuk pranon të kthehet. Po mirë më vla, kusht aty të shkoj atje? Hajde ali mandej, hajde. Nga që me shëtje? Pas ke filluar prapë cigaren. Jo, në drë këthe unë është ti. Se në dryshat e dherë nuk e për ta parë më me sy. Për këtë më dalove. Po mu si janë fëmi që ti ke të këthe më përsëri. Ty të kam burë. Po me atë njeri në një strejnë nuk jetoj. Dhe duhet të mbushë kësa mili me lafetën. Të më thrasin e në përsyrom. Po ti s'pas ke shpirt njeri ju. Me shpirtin tim, e ti unë. Hariz. Do kresh? Mos nga shkatroj jetën. Nuk ka rukë tjetër mblidh mëndjet. Bëj që të duash. Pa i kura ju nuk ti. I pra telegram të babajt. Po këtë dash këti. Dhe më bredesh në për konvikt. Si e menon ti o gjajlmas? Po është të thua është më redirë. U për kohë që flasin, e s'kuptohet. Si kur i kemi veshët të shpura te e mbanë.
Arisi thot më ka i përgruaj. Ajo thot më ka përzen burri. S'ma dhe shfare nga përgjë. Tana e tha pse i ku nga shtia. Me gjitha të edhe ajo nuk i tha gjitha. Të ne vjen pyetje më shok. A është e drejtë nxirret gruaja nga shtëpia për një njeri si Seferi? Edhe unë thashi nuk e nxori njeri nga shtëpia, iku vet. Më shkon deri në zyra. Po pse? Miru pyetë vet jetë kështu. Mojtana, a ka patu grindje midis jush? Çfar? Po grindje dhe zënka. Po zëni edhe mund të ketë më radhë. Njerëz si jemi. Po kam frikë mos ka ndodhur më keq. Se lë vajzat ma të lëndisin. E man shtëpi vajzën unë. Jo kështu është bulluk. Jemi edhe ne këtu. Tana ka shtëpinë e saj. Nuk lëm njerit atë lëndis. Bajen. Unë nuk jam as i parë, as i fundit që e lëgruaj. Le të mbyllet këtë mohabet. Këtë që thuat i Aris nuk e lejoj. E detyroi Tana të ikte nga shtëpia dhe tani na e paraqet sikur la ajo. Dhe këtë i bën sepse i tërmesh opinionit. Dio ti shokoletar mbagoje. Se unë nuk jam as frikacak, edhe as tërdhim nuk po bëj këtu, more vesh. Po mirë Aris më fal. Ja që e thash. Por ama e ti mos amë për budala. No, kështu si që bëpun në lodhe një kotë. Lodhe mi vërtet, por jo kotë. Se kjo është martesa e parë që rrezikohet në këtë qytet. Ashtu. Kemi patur edhe ndonjë grindje tjetër ne. Po kemi ndrequr me durim, dhe ato na vënë mirë. Grindjet mordjale na prishin unitetin. Dhe familjen e kemi tonën. Dhe kemi pas. Prandaj, ne nuk do të lodhemi kur për këto. Mirëm, nuk flasme. Duhet flasësh Haris. Nuk kam punë me ty. Pari më i bi. Jo, ti duhet flasësh. Duhet kesh nderim për këshillin popullor. Por ti nuk flet me gjuhën tënde. Si guxon e thua që shkon gruaja ime në përzyra? Ajo erdhi tek unë, në parti. Ku do shkon të gjithë? Në shtëpi të vinte aty, të ulte kokën. Edhe pardje kur thirrën në zyrtë këtë qendrim majtë. Unë mendova të mos vinte puna gjë këtu. Por ti nuk don të jesh arsyeshëm. Tana, a kthehesh ti në shtëpi po tiki Seferi? Harisi e di? Që kur erdhi ai se ç'po na bën ca letra anonime. E ku ta di unë? Njerës që nuk kanë kuraj të flasin drejt. Ndoj nga të res papet edhe rreth fëmijëve të Arizit. Ore për Seferin e di unë. Sa për këtë unë i drejtoj e gjyqit. Mos u shpejto në fjallë. Ne jemi babalardë dhe vlezrit e tukët. More djallë, e do gruan t'ja po jo. Ore këtu të kam unë t'ja. E do jo. Po kjo nuk është një përgjigje. Je dakord që jo të vinë shpi? Po, isha dakord gjirë djenë në njësë. Këtë mua pëtë mbjullë. Patur edhe grindje të tjera ne, po kemi drequr në durim. Dhe ato tani na vjen. Haris, si do të vej ky hall? Kështu do jetojmë tani e tutje? Moj ku e ke fjallaj? Po te Seferi e kam. Të kam thënë që nuk e nxjerë dhe nga shtëpia. E kam gjak. Ti nuk do të kuptosh. Po me ato nuk jetohet. Mu po ti bën si canuse. Tu mërsi ti edhe për 2 muaj. Po ato këtu e ke një vit dhe mos më shumë. Kush të tha? Lina ma tha. Lina të shikoj punë të saj. Dhe ti gjërat e shtëpisë nuk ke pse i bën mua petë mall. Linën e kam si motor, por nuk është fjala aty. Ai njeri nuk mbahet në shtëpim, kupton Ariza apo jo? Shumë duruam dhe kaq. Ai është rrushfetshi. Shan njerëzit. Moj kë kashari. Të gjithë shan. Sandrin, Linën, Toman. Shpik sa mundet. Mbledh fjalë. Kë tjetër? E çdo më tjetër. Kur të fillojnë portokalle do të na e bësh shtëpin depo. Se vërë e ti që vjen vrerë për mua? Në t'jo, e mbush e kupën t'ani more vesh? E mbush e aji, po s'do t'a sho është ti. Kësa i nuse e i duen edhe në duartë. Si të në cëgoja, more djallë, kupëm se bep këtë si. A nëse në krimi i ke. A gojët temë! Ja të gjokë të ti. Ata më ka rritur mua. Ajo nën më ka larë, më ka ushqyër mëj. E nuk i nëzjen nga shtëpia, ta ti të përbyset. Haris, po dëgjom dhe mua se kam halë.
Nënën e mbaj sa të doj, po me atë nuk jetoj më në një shtëpi. Këtu urdhëroj unë edhe ti mjaft më shtëpi te mua. U bëra dhe shtëpse. Tani që mund të jem dhe shtatzan. Nancore edhe këtë tani. Po ti s'ke turp, moj. Ti gënjen. Kërkon që të më heqësh nga unda mua. Kërkon që të nxjerr njerëzit nga shtëpia, të bëjmë edhe gazi botës. E shkreta, unë nuk dijeta. U bëra dhe shtëpse, gënjeshtare, ç'ke për të thënë tjetër? Se këtu do të bëhet si te mua, edhe pik. Edhe mos jam, mos jam, se nuk më mallin gjën me ato lopë. E po s'm ke marr për shërbëtore. Me atë njeri nuk jetoj më në një shtëpi. Po i ki unë konvikt atër. Si i themoj. Prapa ti e li thvesh! E sesa. E vra unë usen. Lërma mua, Aris, nuk të shohë mjërës. Jo, ja, s'ka mjërë. Pa ngrije, lartë ngrije. Jepi akoma, jepi, jepi. Erdhe të keqen. U lodhe. Pak. Si shkuvin? Mirë. Ku janë këta? Nuse erdi afër drekës. Mori plaçkat e saj edhe. Saj gjë, ku fliste të atë. Beq me shëndetën e në tha, edhe më hodhi duar të qafë.
Çka kështu? Ha? Arizë ka ardhur? Shna bërë nusja kështu? Ha? Që janë këto që përdi qoj? Në basë, u ka i ku nuk konvikte se mërë. Po pëse? Pase e bezdisim edhe ne. Po ne ngrijemi dhe ikim. Po të vinim? Për jashtë. Gjejmë një barak, o po kthehemi në fshat. Nuk jam këtë andisur deri aty ose të përzoj njerëzit nga shtëpia ose ferë. Ta mendojmë të punë. Ta mendojmë. Kjo që na gjeti nuk është e mirë. Jo, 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 nuk kanë gjarë në një herë në fisin tonë. Jo këtu, gjokë. Ti bjeri nusën s'pas. Se ne marim plaçkat, e vemi prapa djelitve. Që? Unë e shia i që e mbande mëri, po janë të di këtu. Shkjegë të turp që nga beri mërë. Ose ferë, gjdo njeri le të shikoj punë dhe ti. Po ti këtu, ka ardhur të rio. Si ndodhi kështu, mojtan? Ju shkoni ta që mirë. Ju kesh dili gjithë bota. Hajtë të shkoj në mencë, vajza. Hajtë edhe ti, Tana. Falim derit, Vera. Shkoni. Shko dhe ti, Drita. Ja, ja, unë dorim e ty. Falim derit. Unë dofta, Tana, unë zitua që iku. Duhet kishte luftuar më shumë. Jo, jo, luftuar. Ajo bëri shumë mirë që iku. Çdo gjë ka kufi. Oh, edhe un po tisha në vendin e saj, ashtu do kisha bërë. Ti po ti. Si të ikë nga shtëpia më kur e do burrin? E po ç'të bënte? Arrije në shtëpi me njerëz si Seferin. E po u largua moj se ja plasi shpirtin. Varet nga shpirti që ke. Tana shpirtin e ka Flori. Edhe si puntore se ka shoqen. Edhe shtëpin dritë ndante. Faj ka dhe i shoqi, i cili mban atfar njeriu në shtëpi. Po. E po njeri u njëherë martohet. Po të ndajshin bota kështu së mbete njeri martuar. Dale ti, dale. Të shojmë kur të marrësh atë marinarin tëndë. Mos është pejtoni, vajza. Se cila e di vetë si e ka halli. Nuk të prisja. Në shto? Po ti qëket kështu? Mos në një gjim nga dhëndë. Jo, jam shëndosh e mirë dhëndë. Ke ndojnë të lash? Mos ke bërë që fjallë me njëri? S'kam që jam një lovë. Po t'kishe bërë një banjë atërë. Qëkoj t'a nëzë dushin? Pse, mos më bërë gjera vatë? A ma të folur që bënë edhe ti? As për djali nuk më pyete. Se ku ke përpjekur kokën ti? Mirë, më përqeve. Ato mendime që thash mbaj. Ndoshta nesër do të duhen. Ju faleminderit.
Unë jam i ri dhe këshilla tuaj do më nevojiten. Shumë mirë. Suksese. Faleminderit. Miru pafsh. Mirash. Haj që malë, si shkoj mësimi? Mirë, unë jam i kënaqër. Po ndonjë mendim që mund të na vlejë më vonë? Ato mendime që pata ja dhash vetë arsimtarit, besoj se do në kuptoj drejtë. Që ishte vërtet anë bëri shumë për shtypje për gatitja e ti. Shumë komunikus, i ngrohtë, i thjeshtë. Dilë të uniteti midis nxënësve dhe arsimtarit, me një fjalë mjaftë mirë, s'kam që them. Vetëm se ato mendime që ja thash, ti ketë parasysh. Miru pafsh. Qemal, për mbledhjen e arshme të komitetit prindërve, kur mund bisedojmë? Mund dalim për një orë tjetër? Tani më duhet shkoj deri në ambulancë. Pse nuk ndihesh mirë? Jo, jam shumë mirë, po duhet të takoj doktoreshën Lina. Kam një problem me të. E po mirë atëherë, mjaft, po ju pres. Miru pafshim. Tana nuk ka faqe, Qemal. Ajo mund jetë edhe shtatzën. Arizi thotë se Tana desh vetë ikë. Kjo nuk është e vërtet. Ajo ka 5 vjet që punon këtu, djalin ndershëm. Kjo që thua ti është çudi. Ai është vërtet njëri i ndershëm. Pa ma ka ca zakonet e rënda fshatari. Pse? Si jemi ne fshatarët? Po ja dhe ai. Po ai bësha ka. Kurse unë e kam seriozisht, Vera. Iki më mirë. Vera, po ti e kupton ku sheti për mua? Sandër, ju lutem, më mirë lëm këtë muhabet. Ne nuk jemi mirë akoma. Po të paktën limonatën. Gëzuar. Gëzuar. Po unë nuk kuptova asgjë. Sikur u vonuam ca. Mirë, dalim këte. Mirë. Shoku Sander. A, më falë. Paketën. Ore, po, pas ke qenë ndrejtori fermës ti? Kemi qenë cako. Na kështë dërguar një 2 kile mjallë të? E, më shoku Spiro. Që dësh? Kemi mjallë sa të duash në fshatë. Edhe bulmet kemi. Kush po pyet për to? Merë. Përshëndetje, shoku Spiro. A, më pashës të pashë. Si vini si shkoni? Mirë, mirë. A. Atë vajzën e kemi dhe si punë besë, nga anë e gruas. Ndesën e kini si sërkale, po, a i nuk më duke djeli shtruar. Ka qenë dhe nga të ruar, a i fejuar. Ore, ca si kuj, ka pëtojnë shumë garde, po një hu të të mbetet ama. Me punë si vete? Kam rënë ngushtë të shokës, Spiro. Mund si dhelë për në bigë. Ashtu? Nuk e di si u be punë ati vendi si dava makazinjeri aty të këtu në oficinë. Po ti, nuk o the atyre të drejtoris? Ata vetëm në të dëgjofshin ty se unë s'kam kra tjetër. Kanë halë edhe ata. Kanë filluar shkullin limonat. Po pse, pa aprovime bëjnë. Ku ta dish? Zuar, kthej se do marim dhe nga një. Tani do të paguaj unë. Ba, nuk bete, po, të ftova unë të avolin. E, po, mirë pra, ha. Dy konjak. Mërë, po, me doktoreshën si vini. I gjithë shumë krye lartë, Spiro. Edhe për te, nuk flasin fjallë të mira. Ashtu? Nuk dim pse e sollën nga Tirana. Njeri u i fshehur, duhet demaskuar. Djeni se këtu po shkullin limonet fshetas. Për më tej, dini vetë. Kaq kishim për borxhën.
ne si qytetarë që na dhimë se djersa e popullit. Soli prap limon atje, se ku i merë nuk e di. Do shte i blerë në dyqan? E ku kanë dalë në dyqan? Leqës janë bërë akoma. Haris, të keqen, mos kendo janë kim nga unë. Ti ja ke bërë gjithë, të falem derit. Po dollën fjallë për Seferin trupin azëdhene? Êshtë fjallë do dali? Po ja, Alina si kishtë quar mjaltë, pa jo si apranoj se sësh nga ato. Nuk tia ku të futesh atje kur ma tha. Tjetër? Po shtë them tjetër? A i tërkohën duket s'kur përgjon njerëzit. I ndrit fytyra kur të gjon dhe një fjallë të keqe. Hësa Arova, e kishin par nga sektori midjeve. E kish përzën roja. Halli është mëjtana, se nuk ja them do të shkojnë konvikt. Këto që thua ti ja kam thënë dhe unë ja dyjer. Pa i s'pranon këshilën nga unë. Po pse? Sepse i dukem kalama prandaj. Kam frikë prej ti, Haris. Ne jemi me dirësën e balit kursa i. Pale, dje kish marrë një mekanike, ja kishin shtruar me raki. Po pse mos shkojnë konvikt? Aj po nuk ja them dot. Se po ti them këtë prishe me fshatin dhe me fisin. Nuk e digjon se që bëhe. Në të gjoj ti, majnën, se unë dhe minat jam. Po do të largohem, do të gjej një vend më të mirë. E pse atë keqen? Se nuk e hadot, se jam i sëmur prandaj. Mirë atë keqen në natje di vetë, po ku nuk e ndje një vetë e mirë o djallë. Pse e dhe këtu? Pse nuk qëndrove më fshat? Edhe këture, po nuk të binjavale. Këtu është gjenjet i vetë, majnën. Edhe kockat këtulet në kalbin. Puna regulohet. Pra na i kemi miqtë. Dile shiko njërë, kushtë në erdi? Kë kërkonë, more birë? Petrit Golemin, majnën. Po... Burin e doktoreshës? Po. Ka një dhe dytë që ka ikur me shërbim. Po, Lina, e shoqja. Në punë do tjetë, zotrote kushje. Një mikja. Më falni për shqecim. Skajgje. Hajde. Toka është e mirë, inxhinjer. Po plën me gurë. Nena ka caktuar këshilli popullor të bëjë një vërejtje rreth projektit. Projektin e diskutuam gjatë në institut. Piketimi shtetitorës Buzdedit duket qartë. Hoteli i madh dhe pasarela për në ishull. Cilat janë vërejtjet tuaja? Ne mendojmë që në projekt të caktu edhe vëndi Vorezat. Po? Ky i qytet pa Vorezat. Po, po, ashtu është. Se kur dikë baba i taqas, as njëri nuk din të ku t'i baje vendi. Dhe kështu detyruan t'a shpijem në fshat. Ne kem vendos të rojmë për jetë do që mal. Vjetër gjë, inxinjer. Ujrat e zeza. Vetin do t'a mbajnë pastër. Po edhe pleu do na duhet. Pastarjeti elektrik. Bën defekt kur bie shi. Lakshti e detit. Kjo nuk është në kompetenca tona. Megjithatë, ne kërkojmë që dy pallatet e para të ngrihen me 5 kate. Të subatohen. Po. Ju kërkoni që çdo gjë këtu të bëhet e përsosur. E pse të mos jetë e përsosur, inxhinier? Ky breg e filloi jetën në vitin 1973. Erdhën vullnetar nga gjithë vendi dhe ja, u ngrit qytetza. U hapën gjithë ato plantacione me këtë gjelbërim për hershëm. Nga kjo kodë shokojnë verë nga porositi që kësa mili të bëjnë një kopë që lëmëzuar Shqipërisë. Për këto, inxhinier, ne kërkojmë të ngrihet një përmendore për kujtimon. E janë i tashini kësa milin, kur t'i festojmë 10 vjetorin. Pa tjetër.
bash prapa ta të dy. Kë? Besolkën me Sandrin. Ha. Dolo. Si shkoni me nusën? Der, karo. Çka? Si me nusën e sot? Bizetova me Sandrin për ty. Hmm. E di si më tha? Merë, merë. Merë vore ndo një hije. Djeli, koka. E do e dhe një pisqale to, e di unë. Ore se ferë. I bëni, bënë zanga të resati. Hajde, hajde. Dë gjo, hiq dorë nga këto se do bjesh në gratë së në një ditë. Pri. Si ungrysen e nuk e? Mirat ke që si ungryset ti. Mirë, mirë, mirë. Shma ke gatuar për darka? Sonde kam bërë qorbë si nga fshati. Nusja po nga pru edhe rush, kemi plot. Ishte njëri këte? Ja të të shtrojnë në bukën të rishë. Lera me se shtrojnë ajo? Jo, se nusja ka vajtu të doktoresha se ka ardhur aji gjenjeri nga Tirana. E qoj do të mbaj për darkë sonde. Po dale, kur e rejnë gjenjeri? Kur vija u ga pazari. Vetëm ishin? Dhe një shumë? E u zdo për gjoj dy njano djale, ma se ka dhe kushëri. E di e se qoj që do të mësonim. Do të gjilë dhe edhe kësaj biografia. Ka jo, ajo që thua timin. Kjo kur ka qenë rrega tredo, pra nëjdo da kënë si atë tukë. Shhh, se ishtë të turët. Ma më duket gogja grua, edhe tana e ka në vënd të motër shmarë. Ajo motër në të lëndisi muj. Raporti nuk ma pranoj, dhe unë paha dynjan me kazën në djelë. Edhe mjaltin e ktheu. Ma qka? Po këtë kartën, ku i përja shkro në djelë? Një shogu në Durrës. Mirë atë keqe nëna, di e di, po... Po më zërë me kartra si në fshatë. Atë keqe nëna. Ti e bëm dhe fjallë me Arisin. Asë njerës kishim folur ashtu. E shohi dhe unë që ka ndryshuar. Po mirë me i që thotë? Asë unë se kuptoj. Po ti flasë është Arisin ngurosur, për që qëtë tërës. Si kështu? Po pse? Gjithë një për punë të Seferit. Edhe ti duhet të kesh më shumë durim. Haman, Majlin, durohet Seferi. Tërkohon ri me zëmër të ngrirë prej punës të ti. Pale dhe shpif, djetha në sjutarizit, ngreu ti në nalajmë dresat se u qelbëm, kurse unë në darke kisha thënë të ndrojë. Këto janë gjëra të vogla, Majtan. Po ato që bën jashtë. Prit kur ta demaskojnë dojnë tit. Po si kur të bisedoj njërë me Harizin? Pun që zbëhet, Majlin, sa aty e ka pik në do pëtaj. Mos i dalin fjallë për fisin. Që me gjeti, Majlin, ishi ma që mirë dhe nuk prishjeta. Njaf të ardi. Hajde, flësh. Të pun duhet ta mendosh mirë. E që të mendoj? Math njeri të zjetë fryma. Basa vete në konvikt. Kusha i? Prite kur cilë dhe gruan e fëmijët. Do që ti reguloj të gjitha me shpifje dhe rushfejta i. Pse nuk bisedo njerë me sekretarin e partis? Kam frikë mos e merë vesh Harizi. Së shte mundur që Harizi të mos hapë sytë? Ajo është i mirë sa s'ka ku dvej. Po nuk të gjë nuk do të dëgjoj. I duke cikur do turprohet para fshatit. Nuk bëhet gjë me lotë, Mojtanë, mbli dhe mëndjen. Po, ha. Si thua ti, shtë bëjon e zeza. Edhe kështu nuk durohet më. Lepo tani që mund t'jem dhe shtatë zem. Vërtet thua? Edhe mund t'jem. Po, pse s'thua ti? Hajde nese në konsultore. Pse nuk fletë? Zotrote në mbaj mëri. Unë të mbaj mëri? Spiro kavë. Habura! Ja
Një tjeta... Si të kam, omik? Në falni, po, se ku të kam parëm të? Ore, di që dhe mua ashtu më duket. Mos ka qenë gjau shtanë në 52-shin? Po, qyshër? Në Korç? Po. Edhe në Korç. Fashën? A i do tjetë. Ama që në tjetër të njoha. Dinke, dinke, dinke. A i është ashtë. Të më falësh e shokin, dashër, parëm të. E di se nga ka lënë mëndja fare. E po, ilbete... Por ama, edhe unë të shobë. Ore, ne fshatarët, po e pam një njeri, nuk e arrojmë shokun kurne. Po, po. Ashtu është. Nesër të vaditi më grumet verore. Dëgjë mua, e keqja duhet shkullu komplet. Ata që e bërën të gabim nuk duhet të pranojnë. Era vërtet kalonë për brije, po të ftodin Lugina Angelet. Lugina të imbjellin e portokallat të rogë. Fida në kemi. Ta limona. Ke parë një rejti t'i shkullë dëndë për një ditë? Ore, t'ja themi hapër partisë. T'i e qimë komplet. Ore, me ndaj këtë punë. Më filan zemrë. Nuk kam frikë t'ja themë partisë. I kam bërë elecion drejtarisë edhe për njoftim komitetit. Kam halë në prodhimi, të shpenzimeve. Më mirë nga një hektarë shtë vitë. U bëj 4 t'i vitë këtë i kalojnë planin. Nuk në ndajon për këtë. Ke zakon të e lidhë tërpyllin me një litarë. Hyrë! Hajde, rritë, që kemi? Erda të pjusë për një gjë. Jepi zjarë, rritë, edhe 5 minuta kohë kemi fillë biletë. Ska ndoj një gjithë madhe. Një pushurirë jemi nga fshatin kërkon të vijë me punë të. Të vijë këtu? Po. Qëfar zanat i ka? Zanat s'ka. Ka qenë sako funitori për pratitës. Po është i zotin. Po mirë, Aris, përse i këtë nga fshatik? Ja, me qenë se jam edhe unë këtu. Ka fëmi i këtë fëshiririt, Aris? Po, është vet i pest. Po ka të aftër punë, edhe gruan edhe djeli. Po, po, që që më ka falur dhe Spiro për të. Gjë, Aris, ne punëtor duon. Por, për strehim dhe të presi ca. Ka akoma vullnetar në konvikt. Për punën, dakord? Ledvi, në njerës duon. Vetëm për punë e strehimi si që lanë. Mos kemi fjallë pas të jarisë, apo jo? He? A i hëpër hëpër të tëjnë e të nëjnë kombi këpës. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Vajti ora, shkëllë. Mirdita. Mirdita. Si jeni shë gjithë këtëresh? Falem derit, mirë. Pas ke ardhur prapë? Evo ja. Erdhëm. O, di gje, njeri, di gje, vë gje. Po doni mund të hyni tek ne. Tana do të vi pak më vonë. Falem derit. Nuk besti si mirë. Po presim edhe pak. Mirë si të doni. Sefer, u lodhe? Puna dhe pepa. Kjo po. Edhe norma në regull, po edhe cilësia, ama... Merqes për sot meriton flamurin. Po edhe një nuse punëtore. Jor, jor. Duhet jetë dhe caj bukur, se ndryshe se marrë. E ngrysë të rjetën beqare ngrysë. Nuk bëhe këto punë me beqare, mërqes. Tu e nkrapune. Ajë kërë pashë. Gjej, Sander, ja. Sa ko ke këtu? 2 vjetë. Ta një bejstajin e partisë. Aha. Po si e dhe nga kur veleshë? Vullnetar. Punë e rëndë. Rëndër sa tape toke. Pastaj puna mekanizohet. Rritën agrumet, u lindë. Tëndi egrë ka qërë? Piku i s'ka patur. Shkretë dirë. Këndi gjarëprive. Plejtë kote para thonë se këtu bëhej kontrabandë. Pëshishin ajtutët. Të dëmë gjë? Koka, koka. Djeli. I arë këtë shkreta. Më therin fare. Rri, rri pu shopa. Tëndi ma jumë për normë. Sa vazhdojnë të katerejë? A ishe këto brigje, janë 200 hektarë. Kur të bëhen këto tarasa,
Atëherë mbaron hapja tokave në Ksamit. Çedo, nuk kam shëndet. Çike. Mora rogën e parë. Ja edhe këto. Meri nuse, se elbete nuk jemi fshatë, kushton ushtimi. Lera të mungojta. Na, na, meri, meri nuse. A da mjafën dhe një mësafir tani. Na. E po hera tash, na bjerë gota t'i mbushim. Si t'ja bëj? Ha? Hapja tokave nuk është për mu. Do t'jap raportin. Që jemi raport duhet të kishe thënë që në fillim. Po mund të kishim bërë naze. Tani nuk lëvizin dhe. Nuk është ashtu sever. Po t'i jepi raportin Sandrit. Sandrit e? Sandrit është në ursez. Në fillim më duko që atjallë. Po tani me zinë flet në goj. Po shuti? Da gjari vjate se filloj filmi. Erda, vemi në televizor? Vemi erë po qysh, abim sytë. Por e gjitonin një lue ka si vla. Babi po vi. Mirë gjani babit. Tara. Urdro. Do vishë film? Jo, jo, shko një usë, onë do bëj drekën për nesër. Leqe e kam parat film. Hajde një, urdroni. Gjeli qashe. Si jeni mirë, si duken. Urdroni, brënda. Si t'is. Haris, që jenë ato para që desh në Egipte, ha? Po, ndë që jenë. Se mos jam arësh. Fjallës të jo. Haris, të keqen, nuk më vjerën të ambajmë. Diri sa ti e ke vla, unë e kam ca më tepër. Po si si është ai njeri? Se si është? Gjithë të fsheta është. Së të sheku në sy dhe prap të shenë. Dhe për Sandrin tha gjithë ato, më të shumë të ne kohës bredh. Mujtë të them të drejten, edhe mua më shtu më duke si ku nuk kënë ndryshuar farë kjo njëri. Pandeja se do shkënë dhe në kondikët. Ato s'ke si asua, duhet të kuptoj vetë. Po ama, ja kam frikën, do t'i dalë e mri për ndoj një gjë. Ame se nuk shkelën dras të kartë bura jo. Këtu më bësë i shtrojët dhe punës. Hajde, flëm tani se më duhon, hajde. Do t'ja theme dhe u një dy fjallë. Le e shëku, Sandri? Amor, Sefer, qke? Po ja, ju edhe dje nuk nga të gjuat, shëku, Sandri. Po nemi me raport. Djeli, po nemi së mur. Kush ne, mar, kush? Ja, un. Raport, ke? Edhe raport. Me këtë duhet paraqitesh sektor. Ne si brigad nuk kemi punë të lehtë. Atë e them edhe unë. Ti ke që tani. Thuaj tetës miru pafshi. Miru pafshi? Miru pafshi. Ditën e mirë, të shkuara. Aman, doktoresh. Prap ti më e krisantë. Djalim dridhet në gjumë, tër natën e kemi përgjuar. Hajta vizitojmë. Prisi pa. Të kikën, mami. Veshin tetës? Hape. Hape gojën. A... Bëja? Hape gojën? A...
Më torturove të kikën. Nuk ka asgjë më e Krisanti. Do t'i japësh një filxhan lule kamomilin e dark dhe mbaroj puna. Po pse më tërmet djali? Se është e fundra. Se është fëmia i parë. Kur të bëni të dytin edhe vetë do t'qetësoheni. Shpirti. Krisanti jenë vete? Jo, në fshamë mos më kthejmë, ka dërguar nëna nga Korça. Faleminderit. Kama? Është edhe një burr. Hajde, urdroni. Urdroni. Edita. Si jeni? Faleminderit, po nuk jemi dhe aq mirë të këtëresh. Dielli, mosha... Nuk e dija. E po ja, nuk deshëm të bezdisim në shtëpi, po... Halli, nuk ma njojnë këtë raportin këtu. Po mirë, u thash, po shkoj të doktoresha. Ati e së qarohet puna me themel. Nuk e ka data në regull. Si kështu? Data ka një korrigjim. Prandaj duhet i kaloni komisionit, për të bërë një rikontroll. Po më parë bëjmë vizitën, pastaj shohim. Dymbëdhjet me shtatë. E keni tensionin si djalë. E gjvishni pa këmishën. Nuk e di, doktoresh, po mua ma jep këtu mbas kokës? Të shohim. Njerë tjetër, njerë tjetër. Se kemi qenë edhe në punë. Po ne nuk kemi ardhur për vizitë. Ju po pristi? Uaq, ma trëmbët, se kisha mëndje fare. Nga kështu? Kishim mbledhjen e byrosë rinisë. Autobuzi vonohet. A marim nga i limonat? Marim. Dhe ishë ku Sander. O, oh, po ju qënë keni mjaft i rëndësishëm. Kamariri ishë ku im, e bënë për shaka. Qënë ka vërtet shumë bukur. Vera. Urdroni shoku Sander. Të lutem, Vera, mos më thuaj më shoku Sander. Po si ju thrasë? Tjeshtë, Sandri. Urdroni. Urdroni, shoku Sandri.